Dikur një popull i varfër, por me shumë traditë. Buk e kryp e zemër e pati shprehjen emblematike për të treguar të gjithë dimensionin e mikpritjes shqiptare. Edhe Elektra Xhia Çapaliku zgjodhi pikërisht këtë titull për librin e saj, ku në fakt sjell jo vetëm receta gatimi, por të gjithë traditën e kuzhinës shkodrane. Nuk e di sa vështirësi ka pasur për ta përmbledhur në vetëm këtë gjë, një traditë që është e madhe, e gjerë dhe është transmetuar edhe ka rezistuar ndër vite, ndër breza. Përveç recetave, në këtë libër që unë kam në dorë tregohen doket, mikpritja e gjithë kultura shkodrane. Buk e kryp e zemër na kthen pas në kohën në sofrat shkodrane, edhe traditat e këtij qyteti. Nuk e di pse më kujtua Shafrani, pash një jeshillë këtu, më shkon mendja aty. E ftuam me në studio për të na treguar më shumë për këto receta, për mikpritjen shkodrane edhe për çdo gjë tjetër. Për Shkodrën mund të flasësh më shumë se sa disa minuta. Mirëmëngjes Elektra, mirë se vjen në program. Mirë se u gjeta. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe Elektra, edhe Buk e kryp e zemër, një titull që rezonon tërësisht shqiptar, sepse nuk di të ketë popull e vende të tjera që e kanë kaq qëndësishëm sa ne. Dhe madje të bëhet mendosh që ndoshta titulli ka paraprir librit. Në fakt, për hir të vërtetës, ja. Po do ishte bukur. Por gjatë punës për librin, lindja ideja edhe për titullin. Sepse kisha atë ide që libri të mos kufizohej vetëm te recetat, për atë pjesa e Buk e krypës, por të ishte brenda edhe zemra, mikpritja që është traditë e shqiptarit. Cilit kanë qenë, le themi, indikatorët, siç ju thoni, që le themi të shtyn Elektra të shkruaja këtë libër, se kam përshtypjen në momentin final kur libri është botuar edhe është në dorën e lexuesit, vjen goxha, le themi, vonë pas ides. Do të thënë, ideja zakonisht lind goxha më herët, por pastaj mundësia, koha, mu ka jeti ndonjëherë, nuk të bën bar, po kthehemi pas në kohë. Çfarë të ngacmoi dhe the, okay, do e bëj këtë librin dhe do e bëj konkret? Tash ky libri ka fillime shumë të hershme, sepse unë në 2002 kam nxjerrë një tjetër libër me receta gatimi të zonës së Shkodrës, që titullohen Tavolinë me koliçi. Po. Dhe duket si një vazhdim. Po, ky libër pati në fakt një impakt shumë të mirë, pavarësisht se atëherë ishte koha që mediatizohej shumë, por që eci shumë mirë edhe u mirëprit. Pastaj me kalimin e viteve unë jam marrë me gjëra të tjera dhe e kisha lënë, si më thënë, në një qoshe, por jo krejt në harres idenë që do ta rimerja në dorë, por faktin se më dukej shumë i kufizuar edhe në kuptimin e edhe recetave që nuk ishin përfshirë gjithë arsenali, po edhe të traditave dhe të zakoneve të qytetit të Shkodrës gjithmonë në aspektin e të ushqyerit dhe të tavolinas. Kështu që dal nga dal u formsu ideja, përveç kësaj edhe prej leximeve të tjerë librave që kanë lidhje me traditat edhe me zakonet, edhe fillova u mbusha, domethënë edhe erdhi një moment që ndjeva nevojën ta reflektoja në këtë libër. Pa diskutim. Tani edhe nuk ka, sigurisht që shkodranët, jo vetëm ata që kanë origjinën prandaj janë lindur dhe rritur atje, po çdo kush që sadopak e ka një lloj lidhje me Shkodrën e ndjen vetin këtë si libër. Këtë sikurse edhe pararencit e tij, po jo detyrimisht do të jesh nga Shkodra që të kënaqin libër i tillë apo jo. E ke menduar ta bësh gjithë përfshirës duke e sjell Shkodrën dhe duke shpërndar Shkodrën? Po, kështu ishte edhe ideja ime që të ishte një libër, domethënë që të merrej dorë dhe të pëlqejë nga të gjithë, prandaj edhe jam përpjek që të fus përveç recetave edhe të gjithë atë backgroundin që i shoqërohet këtyre, domethënë në çfarë situatash janë shtruar këto tavolina dhe pse. Dhe ku edhe cili ka qenë e gjithë ajo hambari që ka furnizu bollekun apo përbërjen e këtyre recetave. Pa diskutim. Dhe kështu që kam fillu të përshkruaj fillimisht pazarin. Po pra, kështu e nisti me traditën e kuzhinës, blerjet në pazarin e vjetër qytetit, procesin e gatimit në shtëpi edhe deri tek shtrimi i sofrës. Domethënë të gjitha këto procese që kanë rëndësinë e vet, edhe kanë atë lezetin e vet.
që për një shkodrane ti e di shumë mirë. Po unë hasa në momentin e parë nuk e di, ndoshta nga që kam lidhje me muzikën, po më qellon që gjithmonë ti hap tek ka edhe këngë. Për shumë unë po lexoj këtu, po ban magja Cirima. Më fal, po. Më duket aq interesante sepse nuk jam aq larg Shkodrës, po njëkohësisht dhe afër. Hangër mjaft e pive mjaft, që kanë lidhje edhe me kulinarinë. Tu kanë fut këngë që kanë vetëm lidhje me kulinarinë. Shumë interesante. Sepse janë këngë që domethënë Shkodra është me të vërtetë një pasuri, jo për faktin se dua të tregoj. Zëre se nuk je nga Shkodra. Zëre se nuk je nga Shkodra. Por edhe këngët janë të gjitha të përcaktuara se kur do të këndohen, në çfarë momenti, domethënë në ceremonialet apo në festat e ndryshme, kështu që çdo këngë ka momentin e vet kur këndohet. Dhe këtu kam fut vetëm pjesët e këngëve që këndohen në për ceremoni, në momente të ndryshme, po themi o të dasmës apo të fejesave e kështu, dhe aty janë edhe këngët e japrakut edhe të pilafit që janë kënuar po që na hape një Rex më Elektra. Në momentin kur janë serviru këto dy gatime në tavolinë. Bështil gjethe e këndo. Jo, bështil gjethe, në kohën që janë serviru në tavolinë. Mirë, dakord, po. Po pastaj kur bështillin gjethe, po ishte tjetër poezi. Anvisat edhe aktualisht mund t'i këndojnë gatimeve të tyre, se duket sikur marrin dhe më shumë shije në fakt, edhe nuk është një ide e keqe. Po sa të vështirë ke patur që ti hulumtosh, ti mbledhësh gjithë informacione, sidomos kur flasim për një histori tradite vërtet, po për fatin e të mirë. pasur. Për fatin e mirë në Shkodër njerëzit kanë punuar për të lënë gjurmë. Dhe te pjesa e këngëve, sidomos dhe tyre me pentagram që sapo pat ju, është një pasuri shumë e madhe që ka lënë një djalë që ka ikë nga kjo jetë vetëm 26 vjeç, që edhe John Colquigia, i cili ka lënë punimin e tij të diplomës në kohë që studionte në Itali, me të gjithë këngët, me partiturat dhe me fjalët dhe të ahengut shkodran dhe të valleve të kënduara. Sepse janë dy lloj këngësh që janë lëvruar atë kohë, dhe kjo është një pasuri shumë e madhe që ai njërin pjesë e ka botu në pak kopje, dhe pastaj tjetra është lënë në dorëshkrim, dhe vonë Eno Koço bëri një botim të plot të këtyre, dhe është një libër me të vërtet me shumë vlera, që unë kam përfshi një pjesë këtu, dhe ai bile në këtë libër ka shpjeguar dhe gjithë rritin e dasmës shkodrane, duke ilustru me këto këngë. Dhe pastaj kam librin tjetër të Kolgurashit, që ishte edhe ai një personalitet mjaft i rëndësishëm në fushën e traditës shkodrane, sidomos të muzikës, dhe aty kam marrë dhe pjesë të tjera të këngëve që janë këngë shpotitse, që po vënë në loj kuzhinjeren, katojcën që i thonë, apo të zotin e shtëpisë. Për shembull, ajo kënga hëngre mjaft pive mjaft është në momentin kur duhet të ikin dasmorët tashmë, se boll kanë konsumuar. Dgjoj, duket si këngë Gjirokastrite, po ta mendosh. Hëngre mjaft pive mjaft. Po, imagjino që numëron se çka ka. Kur e kanë bërë shkodranet, ti imagjino se sa është ngrënë në shpirt, domethënë ka ardhur më të hundës, po. Ik. Që unë ta mësoj, po ban magja Cirima. Po, është fjala për pjesën ku gatuhet, bëhet mielli dhe brumi gatuhen. Që unë ta di. Po le të mos ta quajmë libër, se di ta quajmë enciklopedi. Në sensin për dimensionalitetin e gjërave. Janë mos t'i kaloj shumë caqet, domethënë, por që gjithçka nga pak kam futur edhe fjalë të urta, edhe foto të Marubit që flasin gjithmonë për ushqimin. Tani për të qenë edhe të sinqert, edhe të hapur transparent me publikun, Elektra. Ti ke gatuar të gjitha këto recetat që gjen në libër, më thënë ti ke provuar minimalisht pak Unë më njëherë. kam gatuar të gjitha, se kush të ka ngelur pa? Që ke në libër por nuk e ke në kuzhinë. Kam provu pothuajse të gjitha, sepse në Shkodër vazhdojnë e gatuajnë akoma këta ushqime edhe në shtëpia, kështu që janë më së të zakonshme. Si e me ngrënien e të brendshmeve të baktive? Se aty hapa çfarë? Mua më pëlqejnë shumë. Për shembull, trut e viçit, kukurec. Trut është pika ime e dobët, në fakt e pjesa e brendshme. Unë nuk i ha fare. Po gjulope e kripur. Me krip.
Se e lexova po nuk e gjej ku është më. Mëngjes më nuk na gjej do të receta Sa më hajt shumë. Paçe koke. Po jo njerëzit çfarë, receta për peshk edhe të ndalemi pak tek tava e krapit, që duhet të jetë një nga më të zakonshmet. Jo. Është një ndër recetat më tipike, tradicionale, por që ka sekretet e veta. Pa diskutim pra, po Duhet ja dish me kujdes. Duhet të ketë aq shumë këtu sa tavën e krapit që e kemi ngrënë të gjithë të paktën një herë në jetë, po këtu do të zbulojmë më shumë. Pa diskutim. Nga dora në dorë. Po sigurisht, çdo gjë bën diferencë. E kam mamë Shkodranë unë. Prandaj ja di Atëherë, krapit. në fakt edhe në Shkodër ka disa lloje gatimi tavës së krapit. Ndryshe gatuajnë katolikët, ndryshe muslimanët dhe ndryshe podgoriçanët, që janë të ardhur nga Podgorica në Shkodër shumë kohë përpara dhe për mendimin tim ajo e Podgoriçanëve është më e mira. Po. E ke shkruar në libër apo e ndave këtë sekret me? Po mirë, jemi këtu, na e bën diferencën për afërsisht se nga një detaj besoj që i ndryshon në stil. Po, për shembull, pjesa e muslimanëve të Shkodrës e bëjnë me te çepa është sekreti që e shkrin fare, domethënë. E shkrin fare edhe përdorin edhe pistilin. Ndërsa te pjesa katolike që më jep shumë shije. Po, pjesa katolike më shumë përdorin kumbullën e thatë sesa atë dhe çepën nuk është se e kanë aq të shkrirë shumë domethënë. Ndjehet më shumë. Ndjehet pak më shumë dhe me sa di unë te podgoriçanët përpara se ta bëjnë tavë i japin një skuqur të lehtë peshkut që ta mlidhet, po, fetave të krapit, që të mlidhet edhe të edhe më e bukur si formë kur piqet pastaj. Edhe në fakt nuk është një ide e keqe se hapet shumë, kështu që unë e kam provuar se ashtu e bëni më. Po desha të them përveç pjesës së tavës krapit, në fakt që tashmë dihet edhe ashtu të gjithë që vinë në Shkodër apo në Shirok shkojnë për tavën e krapit. Por Shkodra është e mbushur në receta peshku për fatin e mirë se është rrethuar në ujëra, në tre lumej, në liçen, në detin dhe ka me bollëk dhe peshku është përdor rëndom domethënë në Shkodër, prandaj edhe aty ka shumë receta për llojet e ndryshme që ka pas liçeni apo lumejt. Dhe njerëzit ta gjejnë vetëm ku të duan. Po mirë, tani bile është edhe periudha që pjesa katolike e shkodranëve fillon ta konsumojë më shumë peshkun sepse tash sot jemi te entja e karnavaleve dhe të martën është dita e fundit kur lahen të gjitha tenxheret edhe tepsit nga yndyra e tepërta dhe kalohen në Krishën për 40 ditë. Kështu që përdoren vetëm gatime me zarzavate dhe peshk. Om pi me ven, om hidh ku kam ken. Om hidh ku kam ken. Ti në gjithë të diversitet, edhe brenda njëjtit qytet, ti e ke ndjerë për shembull kur shkove nuse. Kishte gjëra që ndryshonin shumë nga mënyra se ti ishe rritur dhe mësuar dhe praktikuar? Është me të vërtetë qytet që ka shumë diversitet sepse përveç faktit që janë 3 komunitete fetare, në Shkodër kanë kalu shumë edhe të ardhur nga qytete tjera, edhe që kanë zënë vend aty, por edhe shumë të huaj për faktin se ka pas të gjitha konsullatat dikur. Kështu që ata kanë sjellë me vete përvojat e tyre, që janë shpërndar dhe janë bërë pjesë e recetave shkodrane. Pa përjashtu pastaj edhe pushtimet, sundimet, kalimet e shumta në këtë qytet. Kështu që tashi unë diferencën e madhe nuk është se e kam ndjerë shumë sepse në familja shkodrane kam rënë pavarësisht se vjerra ime ishte nga jugu. Kështu që kishte edhe ajo ato gjërat që ja kishin lënë pak hapësirë për t'i bërë se shkodranët. Kishin një 5 minutë. Kishin një 5 minutë. Një 5 minutë të lirë. Po, të gatimeve të veta. Por nuk është se kam ndjerë shumë diferencë në kuptimin nga shtëpia në shtëpi, pavarësisht se në shtëpinë time është gatuar ndryshe nga tradita shkodrane. Po do e kishte të vështirë një shkodran për shkakun një pyetje. Të ndryshonte shumë stil. Pra që është mësuar, po edhe shijon, edhe i pëlqen. E ke vënë re që gjithë shkodranët që kanë lindur në Tiranë nuk e ndryshojnë dialektin. Jo, vetëm dialektin, po përgjithsisht zakonet edhe në gatim, edhe në sjellje. Tashi, tradita pothuajse në një farë mënyrë ka psu një lloj të kurrje për faktin se po njerëzit kanë filluar t'i kthejnë ushqimeve që gatuan shumë shpejt, që me pak yndyrë e kështu, por te nusreti më të thash. Këta më kollajn. Po. Ai e përdor dhe pistilin dhe kumbullën. Prandaj shkon 2000 euro tavolina. Çfarë do të thonë? Gjithsesi, kjo pjesa e historisë
Se nuk vetëm, më thënë, jo se gjithmonë e kemi mendjen tek ushqimi, pavarësisht se shqyqyshi është ky trapani që bën shumë dhe nuk dallohet zhurmë e zorëve të mia që bëjnë gërgër këtë mëngjes, sepse po flasim për ushqime dhe gjithkohës po më shkon mendja aty. Kam ngelur te truri i biçit. Por në tavolinën e Koliqit, magazinë e komunizmit shqiptar, ex libris Skodra, historia e bibliotekave të Shkodrës, më thënë të tërheq shumë kjo çështje e historisë. Edhe përgjithsisht ke dashur të sjellësh, le të themi këtë Gjerdanin në vimësi, në vazhdim. Tërheq pjesa e traditës për faktin se me të vërtetë që ne tash jetojmë në një botë globale, por ajo që na bën të veçantë nga tjerët në këtë globalizëm është gjithmonë tradita edhe ato gjëra që duhet t'i ruajmë për t'u bërë të veçantë nga e përgjithshmja dhe nga fakti që dukemi të gjithë një lloj. Dhe përgjithsisht kudo në botë ku të shkosh, gjithkush kërkon pjesën ku ka diçka karakteristike tipike lokale për ta vizituar apo për ta ngrënë etj. Dhe prandaj edhe unë këtë libër më së tepërmi e kam bërë për faktin që të vihet në dukje se çfarë është karakteristike edhe në gatimet e Shkodrës. Pra në Shkodër nuk ka nevojë të shkosh vetëm për krapin, për tavën e krapit. Ka me qindra gatime të tjera që akoma nuk janë provur dhe du që ato që merren me turizmin ta kenë këtë parasysh, sepse Shkodra ka një diversitet shumë të madh edhe në aspektin e kulturave që prodhon, pra kulturave bujqësore, që duhet t'i ruaj edhe duhet t'i zhvilloj dhe t'i ketë si diçka autentike, pra edhe t'i evidentoj edhe t'i ruaj. Pra, ky libër mund t'i ndihmojë dhe gjithë ata operatorët turistik, le të themi, që të bashkëpunojnë edhe të jenë sa më të pasur në ofertën e tyre. Sepse ka me të vërtetë shumë përveç gatimeve dhe ëmbëlsira që nuk bëhen askund tjetër. Është përpeqi që bëhet për Pashkët, është përpeqi me gështenja që bëhet për vitin e ri, që është si tipi baklavas, por është vetëm me gështenja. Dhe janë gjëra që ose vishnjaku që është një pije karakteristike e Shkodrës që bëhet me vishnjen. Janë shumë Elektra ka arritur aty ku s'mban më. Kështu që unë them stop më bëri ushqimit, po ja kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire, shumë interesante për diskutuar për këtë librin tënd. Buk e kryp e zemër. Kujt i mbeti diçka e paqartë, buk, kryp e zemër. Buk, kryp e zemër. Elektra, faleminderit që ishe këtë mëngjes me ne. Faleminderit Elektra. Gjithë të mirat.